Pun kapër profesionist jo. Kompanit që merren me kultivimin e pembe dhe perimeve po kanë problem në gjetjen e punëtorve të kualifikuar për një sër pozitash. Shumica e kompanive nuk kanë teknik laborant, i cili din me bo disa analizat të brendshme. Në këtë sektor janë të punësuar mbi 2.000 punëtor, 33% prej tyre gra. Por gati gjysme tyre angazhon vetëm brenda një sezone nga 4 deri në 8 muaj. Këto dhe statistika tjera për këtë sektoru prezentuan të mërkurën nga PPKOS. Në Kosovë ka rënë bereqeti i pembe dhe perimeve, ani pse ka shumë tokë të punuar. Edhe pse është rritë si përfaqja rendimenti është ulë. Me që thatë është rritur shitja që kapi vlerën afër 35 milion euro më 2021. Ndërko dhe jo Kosovar është më i përshtatëshëm për disa kultura. Domatja, trangulli, lakra edhe qepa. Pastaj kumbulla, mjedra. Për këtë industri u kërkuan nga shteti digitalizim e shërbime më të lehta. Aplikim online i certifikatës, certifikat fitosanitar ose çfarë do lloj certifikate. Sipas të dhënave nga PPKOS, në Kosovë janë 1701 fermer që kultivojnë pemë e perime.